apo i bën një lloj mbrojtje dhe bashkimi evropian në mos në tërsi po shtetet e caktuara të Unionit Aleksandar Vučić? Pa diskutim. Edhe bashkimi evropian, por për hiç vërtetës edhe qasja e dy përfaqësuesve të Shteteve Bashkuara të Amerikës, qoftë Palmerit, qoftë Escobarit, ka qenë një qasje e butë, më shumë favor të Serbisë se sa të Kosovës. Dhe tashmë unë mendoj dhe besoj dhe jam besim plot që leadershipi i Zotit Kurti i këtyre dy viteve të fundit ka bërë që Republika e Kosovës, agjencitë e saj ligjzbatuese të shtrinë kontrollin përgjatë gjithë territoreve. Dhe të gjithë këto ministrat e mëparshëm, qoftë Thaçi, qoftë Mustafa, qoftë Ramush Haradinaj apo të tjerët, nuk kishin asnjë kontroll. Dhe për hir të vërtetës, ky është një sukses i jashtëzakonshëm i qeverisjes aktuale në drejtim të shtrimit të kontrollit të sovranitetit dhe sovranitetit territorial në të gjithë Republikën e Kosovës. Tashmë Vučići është i tërbuar vetëm për një gjë, sepse Kosova ushtron kontroll mbi të gjithë territorin dhe popullsia serbe, të cilën e largoi nga i bëri thirrje para 2 vjetëve për t'u larguar edhe nga qeverisja, edhe nga institucionet e drejtësisë dhe sigurisë, tashmë pas 2 vjetëve gjys, pasi e ka humbur këtë, i po i ribën thirrje që të rikthehen. Por në fakt është Vučići personi përgjegjës i cili e ka tentuar ta destabilizoj dhe është qeveria e kryeministit Kurti që ka vendosur rregull dhe ligj. Sigurisht në bashkëpunim edhe me KFOR-in edhe me Euleksin edhe me institucionet e tjera ndërkombëtare.